Bastante genial, shpresoj që ka mirë. Pardon. Ky video ka me kon edhe një haul. Herën e kalum kom thonë që nuk e bëj haulin pa kalu një muaj, ama nuk po muaj, se mu kanë lidhë shumë gjana, thash video i rallës mos bën shumë i gjatë. Kështu që t'ja nisim edhe mos shkurt se mos ta bëj një video gjatë se shumë kohë pi marr edhe mu shumë kohë po m'vin deri sa po postohen në YouTube gati gjysë ditë po kalon një video prej 20 minutave më postu. Nuk pe di apo mirë të vesh kështu ta më pak më ka marrë zoni. Pse? Sepse nuk kam grip as kur gjo. Amo po flej me dritarën qil në mramje. E po m'vjen ftoft, kështu që për qatë punë. Ana është edhe një ditë jam vënë taksi, kështu që klima më ka mëtë. By the way, që ta nuk e kom qitë për qefi, i kom bë thajt. Veç pak. I kom bë thajt, edhe kjo e vizlimi më ka mëjtë në tërëp, hala nuk e kom bë tushin. Pak jëmë rëzit në balkon. Po, edhe në kom i kam blu, shumë cute. Ta shi përgatita se printemi i kanë mërë. Tajte, nësot është mort, I guess. Kështë që edhe i kemi ape do dorsmë diri këtë në ka orë, ishe më me ato dorsmë. Kështë që shumë jam të folë si gjithë, ma mirë t'ja nisi. By the way, do rruba nuk i kam t'lome, se mu nuk ma qasë me shu vesh mashinën për dy pantolla. Unë e lej, i lej rrubat një herë nashti në dy javë, se Kumi marr robot për me lëshu masinën. Kështu që t'ja nisemi edhe shumë gjona i kiri po besoj i kiri po në TikTok. Kështu që vetëm t'ja u tregoj detajet, ku i kom blerë, sa kanë kushtu, qështu t'i shka. Shpresaj që jeni gati, kështu që mundemi mja një. Vetëm t'ju tregoj, dhe me thanë ka dhe anë këtu, ama ka dhe poshtë. Vetëm që nuk kom bli këtë kësi heri, është më do këtë që nuk e kom bli asë një qënë. Pu, e pas nga bli! Okej, besoj që mundemi t'ja nisër. Let's go. Gjëna parë që e morën dur, është kë fustën. Fustën shorëce, veç pak. Ska kur gjë ma të rahashëm në botë. E kom ble në mesa, ju kom të reguni që në herë që në për balë gjambës, e kom ble në ashtë 9 euro 7. Qmi më të seriosisht dove sën po sën pju kujtu në s'ka shanse. Dove të mi kom marrë si shpejt e shpejt, adho ja kom hek etiketën shpejt dhe i kom gjujt. Kështu që ama në website-et e atinve si për shembull New Yorker mundeni mi këqyrë sa kushtojnë këto gjë. Next, këtë fustanin TikTok s'ka njerë që nuk më ka pyet për ta. Veç pak ta shënë cilën në... Aha, po. Këto është si prim. Ose, nëse kam nëjë foto ja u lënë këto që shduken trup. Ka kushtu 8 euro ose 9 në Castrati Center. Next, se ju e dini që unë i kam qef fustanat shumë. Fustanat edhe funat edhe fustanat, në fakt. Këta kom pas për bëja. Për bëja. Edhe për këta ja ulloj foton. E kom blinë me sa 5 euro, 4,90, 7 diçka. Më ka vit një fond, në fakt. Easy, klasik. Kështu që bash jëmë gëzu kërë këmë po. Edhe një tepër cute. E di që është kur të bën anusë, a më mu tepër më ka pëlqy si da mas në gjyra. Këta kom pëllin në kastrate, në kastrat, fashion, po. Edhe kërë ka kushtu njëjtë si qaj me vija të bardha dhe të kafta. 8 euro ose 9, bashkë i kom bli. Si... Me... Këta
ta ende nuk e kom vesh, kështu që nuk kam as foto. Në fakt as nuk e di ku më i me vesh, në është në qëto dosme që kemi me shku, pak me kon ma zoj. Next, i kom ble këto pantollat, apo ju tregova, këto pantollat poshtë janë gjonë, New Yorker i kom ble, për këto nuk e di që mi minë, seriosisht. Nalësia është L. Kështu që s'kam qef me diska me më ngushtu në gjithë e marrë një numër më të madhë. Edhe shumë janë të mira. Që dhe mos përdo crop topa të shkurt. Ka është një komplet që minë zikon prit me marrë. A më pak jëmë dhe shpru kur më ka ardhë. Është po mendoj nuk jëmë Nuk jam dëshpru në atë mënyrë me thonë të shkur se vishë, ja, amo pak dhe që ishte fake u konë, amo ajtë okej, okay, edhe nuk e kam i din që farë faqe e kom të që shtët, crop top. Dhe më kanë po në biqërshi me këtë komplet, edhe kë miniqi, amo në foto do kje perfect, normal, si na krej që do kom perfect në foto, amo kjo ishë si, nuk e di si qatë duksin me pas prej në gjus edhe me bon këtë miniqin. A nuk ishë i marun bash perfectly. A më okej, okay, s'pa lidhe. Për dhe të arë, s'kam nevoj ma shumë me komentu. Merënë si jo njerës me di që ishë me fitu pare. Edhe vetëm, mdo këtu ka një faqe që shisin vetëm ka një sen që e kanë. I guess, nëse thash mira. Next. I kom ble këto trenirka. E dini që unë trenirkat nuk i kam qef. As nuk kam trenirka. Kam në fakt dhe që ato që i kam i vishë vetëm kur të otoj. Se shumë herë shumë shpesh u otoj. Që që i kom ble këto trenirka ju që më kanë ju që më kanë pëlqyu ose që e së mëj pato vetëm thjesht i kom ble se më ka pëlqyu në gjyra. I kom ble New Yorker dhe të ero kanë kushtu edhe këtu. By the way, kam edhe një majtë që e kom ble New Yorker veç që më ka pëlqy në gjyra. Vetëm, uff, kjo majtë kanë aty të koca, kështu që në është ma shumë se pasera s'ka kushtu. Në është edhe jam të rajtë, nuk e di. Tada, amë nuk është ashtu si fustan, të është ma i klasiko. Kisha mujt me kombinu me naj fustan ose me naj, I don't know, pantollat shkurt. Ani next që më kanë tweet goti krejt vojzat në Instagram, s'ko vojz që më ka postur në që s'm ka pyt për this one, ti për kju. Ja ullon edhe këtë foton. Këta kom bje New Yorker, ka kushtu nashtë i 7 euro, nashtë i 10. Nuk jam e sigur, nuk du me ju garantu, ma mi është koni edhe këqërni. Edhe një majtë, majtësa, nuk e di që jam i thonë, crop top që shdoni. E kom bje New Yorker, në gjyrë në ko pre cute, një që pak. Edhe e kom bje 15 euro, ja ullojnë fotën. So cute. Në këtë prëmë të mdo këtë e këmë pasë këtë më dollë. Te i për e bukur, është kështo. Shku që pre cute. Ta shpo kalujmë të t-shirt që unë që nuk kom rrej milo. Këto shorte, i keni po në TikTok. Na i foto nëse e gjënja o lënë këto. I kom bje në Kastrati Center. Dhe të ero si 13, për di bash mirë se dy pare kom ble një për pantall për motrën edhe këto për viti. Next, kjo body, edhe kjo është kretë janë që të përba që pja u tregoj. Këta kom ble në de facto, e kom ble 7 euro, 8, qështë të diqka. Amo, kretë okej, kretë mirë, më të nejtë për trupi, kretë cool. Amo, vetëm kur po njërësit një kretë po do këtë onash, uj, shumë, shkurqep shumë keqë. Amo, ajtë. Në e fosan, e kom blejnë Pika Shop,
Ja u lem fatën. Është perfect. Si. Është kështu pak më e gjatë, ama është për trupi. Për këtë fustan veç ka ju rejnë, nuk e di a u konë 15 euro a 20, sërëzisht, sën përmojnë në në keqmimet. Tani, next, ups, veç pak, qëta të ndrejci. Je, to, shorce, shtot për para duke si fustan. Mra pa janë shorce. Në fakt edhe këne janë shorce, amo duket. Shka ki kësa i vijës, edhe këta i kom gji te Castrati Center. Në nërëm, edhe këtë crop top, so palo. Për këta, nuk e di, 3 euro më duket, në de facto e kom gji amo ngjyra. Bashkë shkëm telefoni. Next, e që ta të ndrej që këta e moj ma shumë për shpi. Ta shu i tregoj pëse. Vat. Veç ti u tregoj. Kjo. Kjo fustan, është krejt për trupin, një harë kom vesh në vozitjem, duke të konë të i për nëzat. Kur jam dalë për kjerët, një harë kjera kom bli 10 euro në është. Kur jam dalë për kjerët, krejt uj jam konë, nuk është në pytje që jam bo unë uj, a më në gjyra, krejt mëra po e u duke. Kështë dhe veç i kom të një instruktorit, a ba me shku në shpi mundru edhe... Jo më këthuj prapë. Edhe një body në kohën e fundit, ja po bje krejt crop top ose body. E ka bje këta, New Yorker. E, për këta se rëzish nuk e di qmimin. Më besoj që ma shumë se dhe ta nuk ka kushtu, edhe kjo në palo. Zakonisht nuk i tregoj gjonat që shme thonë të mrendshmet. Amo hajt, se shumë mesazha kam në Instagram, që ka përveshje, bla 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 bla. Vetë njerë që ju tregoj bikini që i kom bli në Lyric Center. Edhe kështë pak. Edhe këto në gjyra të tepër më kanë përgjim. Amo kur s'kom shku në bazen. Kështë që veç me prez detin. Po kalujem të të mëndshmet. Pak fali dhe për njerë me full. Kam njerë një shumë njerë, za më hajtë, okej. Okay, për ju krejt i bëj. Këtu. Për fustona që i kini kështo, ose që i kini kështo, ose krop të pa që shdo. Shumë ma lirë janë që të umi bli. Se që mjë duk të mrenshme të këtu. Unë e tash që fa ma i të kam, edhe nuk umë shijen. Qa dhe ishte me thonë, i kom bli... Këto janë përveç një përdorim që tjerat. Vina është i 7-8 copa. Në gjambo kanë kushtu, në është i një arë e gjysë, më do këtë dikon në kom bo video në YouTube nëse nuk ga bëj. Next one, që ka përdori alo për që se ma ita? Unë është presoj që YouTube nuk ma fshin video në që vi të regoj këto gjonët. This, kjo me li pak. Tane, Kjo kushton 5 euro, mundeni me gjithë kudo që keni me blejt, kudo që ka me blejt në mrenshme. Tane janë këtu, këtu nuk janë për një përdorim, I guess. Këtu kanë kushtu 2 euro e gjysë në gjambo. Edhe, që kom blejt një dit, super të mira janë, ma të mira se krej që të më kanë dojt. Janë këtu si troka, a që api bjenë, si do mos për asë i fusona që janë kushtu krej qelën. Nuk mund e jaskëmë me vesh, ose që e kanë shpinën e lhopënë. Këto janë perfekt. Edhe këto më ndirë me blimë me nëjë faqe që i kanë kështë të gjonët e lira. Next one që ka kom bli është... nuk e dija më rëndësi, se video e kalu më kanë katastrofë, ka kom bli mikrofonin, ama petë së pëmë banë. Mos është më rëndësi në ashtë i shpresoj një ditë nëse e blej kamerën që ka me më punu.
takom lënda në videosh me në videosh jo të ring lajti që e kom lej ka kushtu 40 euro s'pë di jam ja u këthuj tash ka mirën me po që e ku e koket shtonglen e kom lej me në shqitore se ka shkone ka shatërboni ona është dhe me thonë në këtë onë në sejnë që këne ka shatërboni në qëtë onë është s'ka shansë mos me po se janë full ring lojtat në ato udritarët me roba ju nuk e pas në akrymë fakt next e kom dhe edhe këtë tre për kjo është kënë kështës si ushtar e kom dhe mesa 5 euro ose 7 ka boj nuk and next e kom dhe këtë si mini korset me thonë që është në Lyric Center ka kushtu 10 euro veç kërë në gjyru ko në mus ka lidhje something like this pak pa lidhje po mjen me vesha mo hajt në është më bjena i ras për më mujtme edhe këtë qanë të kom dhe Kastrati Center, 6 euro 7, nuk e di, aja më ka më bajat veç për gjatë punë pak e ndryshova. Si lady qënë, për ndo këtë. Dashurin janë që kemë parë. Qëto janë my favorite për kredve qëto që i këmë bli. I këmë bli në de facto, ka një kështu 9 euro, i këmë po që po vizlojnë. Ko i këmë po i këmë tonë që të duhet me kanë të mijat. Për që jam veç pishma last njerë si kom vesha më bëli që të në për shpe po janë me tu Shto që ka i përket të ishave rubave këto i tregova më do këtë krej që ka i kam tash po kaloj të shminkat zakonisht nuk i tregoj shminkat se nuk e di jason pëse mos i këtë herë i kom blema shumë a vetëm pak edhe këtë shamit ja u tregoj në de facto e kom bli e ka o shkënjë në bësi Barbie në është 3 euro 4, nuk besoj që e ka kushtu ma shumë tipër cute kështu që moj me e kalu të shminkat amo parë që e kom bje për shminka ma kja pak më ka flit se e kom bje që e 2-3 ov e kom bje në Jumbo ku më dasht me bje për këtë gjema ku më folja dhe në vlog që kam e postu dilën e kom bje në Jumbo dhe me thonë ka kushtu 2 euro e diçka ku më dasht më ati me porosit për eBay sa mo ju nuk e kom porosit sa ashtu kështu shka ki koronës shumë gjatë për presenot kështu që s'ka lidhe edhe me pagu ma shtënë vetëm mës me di që një qënë për që e ki ndore ju me prit e bilisia si sigur të atë vjena nuk të vjenë qajgjë next e kom bje e shirkun edhe për këta kom folë në vlog shirkun e Revolution shirkun atë mirë në një temë së kom përdor pse? Sepse është i hol nuk tërët edhe shumë kalaj është me shpërndojnë këtë ftyrë nuk është reklama më thjesht pjut të regoj edhe këtë stikun është edhe kë Revolution kjo është për kontur amo kjo është ma qëllë se ftyra jem kështu që muaj në është në e kënë tjetër me përdojrë sa për veti Noki, ka kështu 6 euro, shirë ku ka kështu 9 euro edhe concealer essence si gjithë që e përdojrë kjo ka të keqe veç pak që tërët shumë shpejt vetëm që ata përdojrë dhe shka është okej edhe lip glossin e essence-it dini që unë e kam këta clear kom do është ta me përvua më kërë kom qëllë e kom pa që në shumë pink edhe diqka edhe kjo esens tash e kam buz veç pak kjo ka kushtu djaro diqka si sa bukër po e zlan sa ftyra kec s'kam shark veçin qka i kom dy apet revolution veç kam e i bom e këmë bje këtë palit unë e kam njësën palita të Revolution a mo asë njënën se kam me njyra shu që tash ja kom njësë me bje me njyra kretë njyra të kafta kretë njënëcë të kafta unë e kam të Revolution shu që kësi njërë e këmë bje këta pse e këmë bje e këmë bje shko këtë këtë nëve dyve njyrave kjo oh my god s'ko gjoma perfect I don't know s'kam komend për qëtë shave edhe kjo ishtë tipër e bukore unë e kam
Ne gremet katë në gjyre, kështë që mund të ne me po në Instagramin të jam. Edhe një palit me në gjyra, me të kom lip gjelë për të pak. Si, oh my god, që vetëm pak, do me thëmë veç pak. Edhe sa të pigmentu në jam, janë. Linijat e vjetëra nuk janë ashtë pigmentu në sa këto të rrjat. Edhe kom lip shkoki kësë në gjyre, a mo krejt. Më kanë përshot krejt janë të mirë. Këto paleta kanë kushtu në është i ka... Uf, se duhet të bona. Kanë kushtu... Nuk e di a në konë dhe të arë diqka, a një mëjtë e diqka. Këto në kështu që veç më një rajt. A dhe asoj vojzës i këmë thonë tani, a kine bëna një palet kaltër, se që të nuk ka posë, edhe kja ma të regoj. This. Êshtë edhe kjen nga Revolution. Unë e këmë bleshka ku kësaj në gjyre. A më dhe këto tjera janë... Mue. Kjo ka kushtu 7 euro diçka. Sa kjo për më shkën me thaj. Edhe parfyma që të regoj edhe mëj me përfëndu videon. Unë e këmë të regu që unë e mësu parfymat me marë si dhurat. Kështu që nuk e majnë men ku këmë bje. Jo nuk e majnë men për kur s'këmë bje parfym për vete se gjithë më kanë për njerë si dhurata. Si herë, një herë e këmë pas një parfym Tom Taylor. Po, Tom Taylor si dhorot, te për më ka pëlqyn nga Gjermania, o kone edhe shu që më ka bli. Në ditë kër e kom pa në Rosman që është aty edhe ka kushtu 2-3 metarat, është nuk mëj me garantua është originale a ju, a më duket krejt si originalin që e kom pasuan. Shu që erën e ka... By the way, edhe dy tje që mi ka dërgu avoni, si gjithë. Si do mos kë, nëjse edhe kë, këta veç pak që ka ka ndru packaging, se së duk të shto, e pas në gjujt më duket ata që u duk. E që e ka pos... ...dvjetrën. Kështë që kë... ...së mundën e me gabu, sidomos për vojza që janë single lady. Është perfekt. Unë e zakonisht nuk i kam qef parfymat e rëllë, më marrë dhe era si me kanë gru e vjetër, kështë që... Këta parfyma së mundin e edhe Summer White Sunset nga avoni edhe ajo është perfekt për dikon që jemi qëtu të rria. Kështë që një është përse që ka përqy ki video, që jemi në video në tjetër. Edhe falim dhe që keni na i deri në fond. Love you so much. Love you, bye!